Në prak të ndërrimit të viteve, drejtori i përgjithë shëmi policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, i ka dërguar një mesaj zhurimi të gjithë punojnësve të policisë së shtetit për t'ju shprejur mirë njohjen për angazhimin dhe rezultatet e arrira gjatë vitit 2023. Gjithashtu, kure polici i ka siguruar ata se do t'kenë bështetjen për rezultate më të mira gjatë vitit të ri. Mirë njohje dhe vlerësim për punën tuaj e cila ju ka kushtuar sakrificë, dedikim dhe ko largë më të shtrejnë dhe Duke ju garantuar në time absolute, jam besim viti ardhëshëm do të në angazhoj më shumë, më të denjë dhe më serios për të mirën e qytetarve, shkruan kreu i policisë.